Adi Krasta largohet nga e diell, ja ku do ta shihni së shpejti atë. Sezoni I ri televiziv po afron. Kjo është periudha kur programet televizive rikthehen me ide të reja ose ndryshojnë format, apo edhe moderator. Një tjetër program që do të ndryshojë moderatorin këtë sezon është e diell. Adi Krasta nuk do të drejtoj më e diell, por një program të ri. Dhe bëhet fjalë për një format të late night show, format I ngjashëm me atë të Jimmy Kimmel. Programi do të transmetohet të shtunave në mbrëmje.